Es-Selamu Alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahun e falënderojmë, atë e madhrojmë, për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Salavatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e tij deri në gjykimit. Jemi në syfyrin e dytë. Dita e parë kaloi. Ishte e vështirë, se është verë. Normalisht është e vështirë për ne sepse nuk kemi agjëruar gjatë vitit të kaluar. Agjërimi i fundit që kemi agjëruar ka qenë Ramazanin e kaluar. Dhe normalisht e arritëm e përfunduam dhe kjo është një ditë dhe një fitore. Tani ulemi në syfyrin e dytë. Dëshiroj që t'ju përkujtoj atë që na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për kohën e syfyrit. Tasahharu fa inna fi s-suhuri baraka. Ngrituni dhe hani syfyr. Se në syfyr ka bereqet. Andaj bereqeti është shpirtëror, po është edhe fizik. Në këtë ditë të nxehtë me vap, kur ngrihemi në syfyr, ham ushqim dhe pim lëngje, kjo na ndihmon që ta kalojmë sa më lehtë ditën e ardhshme me agjërim. Aspekti fizik, por aspekti shpirtëror se në kohën e syfyrit zbret madhnia e Allahut në qiellin e dunjas dhe u thot njerëzve, a ka kush kërkon falje t'ia fali? A ka kush pendohet t'ia punoj pendimin? A ka kush kërkon diçka t'i jap? Andaj thot Allahu në Kur'an, wa bil ashari hum yastaghfirun. Kur i përshkuan besimtarët e devotshëm, thot ata në kohën e syfirit kërkojnë falje. Pra koha e syfirit është koha e llogarisë personale, është koha e duas, koha e teubes dhe istighfarit, koha e ngrënjes së syfirit që është ushqim i bereqetshëm. Dhe me këtë e zbatojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e forcojmë veten për të vazhduar agjerimin e ditës së ardhshëm në mënyrën më të lehtë dhe më të fortë. Normalisht se syfyri do thotë zgjimi në kohë të bekuar, në kohë të përshtatshme për dua dhe normalisht që na ndihmon pastaj të falim edhe sabahun në xhami me xhamat, që të vazhdojmë adhurim pas adhurimi, e lusim Allahun të e mbush zemrën me iman, na e leton agjërimin e ditës së ardhshme dhe na e pranon këtë adhurime dhe të gëzohemi me to ditën kur dalim para Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لك والملك لا شريك لك لبيك.